Emri Republika e Maqedonisë Ilindeni, i cili sipas spekulimeve ka qenë një nga propozimet në takimin e fundit mes Zaevit dhe Ciprasit, paraqet befasi për qytetarët e Maqedonisë, por edhe për njohësit e gjendjeve politike. Në vitet e fundit është folur për shumë propozime në publik, por Republika e Maqedonisë Ilindenit përmendet tani për herë të parë. Por ish ambasadorin Ognjen Maleski, ky propozim nuk duket keq në shikim të parë, por megjithatë dyshon se bëhet fjalë për një trik politik i cili përdoret në diplomaci dhe politik. Kryesorja, nëse është propozim, a bëhet fjalë për testim të opinionit tonë, të shihet se si do të reagojnë, por edhe në Greqi, sepse edhe ato truke përdoren në politik, ose bëhet fjalë për diçka tjetër. Mendoj se siç është rendi, kryeministri i vendit do të informojnë kreun shtetror, partinë opozitare dhe faktorët tjerë, ndërsa pastaj do njoftohet dhe publiku. Por ish diplomatin Muhammed Alili, propozimi Republika e Maqedonisë Ilindenit nuk është i papranueshëm, por megjithatë shton se për një notë përfundimtare duhet të dihen edhe komponentet e tjera, të cilët vijnë si kusht për arritje të një marrëveshjeje përfundimtare. Ne jemi rritur me atë filozofi Ilinden, lufte përbashkët të gjitha kombëve në Maqedoni, por dhe krimi shtetit të përbashkët. Tani për tani, përsëri të kufizohemi vetëm me emrin Republika e Maqedonisë së Ilindenit, pa e ditur kompetentët e tjerë, nuk mund të gjykojmë. Në emisionin Klik Plus, Halili akuzoi si një nga arsyet se pse nuk është arritur marrëveshje me Greqinë gjatë 3 dekadave të kaluara, është ajo që establishmenti grek i ka korruptuar politikanët Maqedonas. Ai shtoi se politikanët e Maqedonisë kanë pasur marrëdhënie të mira me politikanët grek, me të cilët kanë arritur që të zgjidhin shumë çështje personale ekonomike, por megjithatë, çështjen më të rëndësishme nuk kanë arritur ta zgjidhin.